Investimet e huaja kanë pasur një ecurim mjaft pozitive gjatë vitit që lan pas. Nëse I referohemi statistikave zyrtare të Bankës së Shqipërisë, rezulton se gjatë vitit që lan pas, në total janë regjistruar 1.37 miliardë euro investime. Kjo shifër tregon se tashmë është I kaluar edhe ngërçi I krijuar gjatë periudhës së pandemisë. Nëse bëjmë një krahasim me një vit më parë, konstatohet një rritje me gati 33%. Investimet e huaja direkte vlerësohet se arrin në nivelin 388 milionë euro, ose rreth 28% më të larta në terma vjetor në 3 muajt e fundit të vitit të kaluar, ndërkohë sipas shteteve. Holanda mban vendin e parë përse I përket investimeve të huaja. Gjatë vitit 2022, ky shtet ka regjistruar një vlerë investimesh prej 219 milionë eurosh në ekonominë shqiptare. Holanda preferohet për regjistrim të kompanive pasi ofron kushte të favorshme, duke shmangur tatimin e dyfisht, më pas renditet Italia. Gjatë vitit që lan pas, nga ky shtet në Shqipëri është investuar rreth 136 milionë euro dhe janë të përqendruara sidomos në aktivitetet e shërbimeve, ndërkohë Gjermania pozicionohet në vend të tretë. Investimet nga vendet e rajonit mbeten pothuajse në nivele minimale në Shqipëri. Kosova regjistron një fluks prej 63 milionë eurosh, ndërkohë që Maqedonia e Veriut, Greqia si dhe Serbia pozicionohen në nivele pothuajse minimale. Gjatë tremujurit të 4/2022, flukset valutore hyrëse në formën e investimeve të huaja direkte kanë qenë të përqendruara kryesisht në sektorin e hidrokarbureve dhe ndërmjetësimin financiar në masën 17%, si dhe në sektorin e komunikacionit në nivelin 11%. Lajmi më I shpejt në celularin tënd.